Bashkimi Evropian po propozon plane për të përmirësuar përgatitjen dhe koordinimin e vendeve anëtare në rast të një emergjence të mundshme nga pandemia e koronavirusit. Kështu, Unioni ka propozuar ngritjen e një Bashkimi Evropian Shëndetësor për të mbrojtur qytetarët nga rreziqet, përfshirë ato që vijnë nga COVID-19. Duke përforcuar mandatin e Qendrës Evropiane për parandalimin dhe kontrollin e sëmundjeve, do të mund të bëjmë rekomandime. Do të mund të kërkojmë nga vendet anëtare që të ofrojnë të dhëna dhe informacione. Do të monitorojmë kapacitetet në spitalet e tyre, qendrat e terapisë intensive dhe stafin. Gjithashtu, do të mund të dërgojmë grupe ekspertësh aty ku është e nevojshme. Sa për vaksinën që po përgatitën nga kompanit Pfizer dhe BioNTech, ekspertët thonë. I know everybody is committed to do it as fast as possible. E di që të gjithë mezi presin ta bëjmë pa kompromentuar rregullat e sigurisë dhe cilësinë, por është ende errët. Difficult to say. Me optimizëm mendoj se do të jetë gati tremujorin e parë të vitit të ardhshëm, por s'mund të jem më sakt. Bloku për 27 vende shantare konfirmoi së fundmi se bilanci i vdekjeve nga pandemia po i afrohet kuotës së 200.000 njësive.